الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ثم اما بعد، فان اصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. وبعد، falënderim dhe përmëndje tona i takojnë vetëm Allahu të azze vë gjelë, atër e falëmëndrojmë dhe vetëm për ti në dim falë në që i e kërkojmë. Salavat dhe selave tona qofshin bitë dhe dërguarit tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, bi familjen e ti, bi shokët e ti, bi gjithë ata të cilët pasojnë ti për rrugën e ti dhe e ditën e gjykimit. Vëllezër musliman, e dini se tash kemi ardhur në përfundim apo ditë e fundit të Ramazanit. Kër kemi folë në fillim për vlerën e Ramazanit, e kemi përmend se pejgamberi sa kur ka hiqë ujë i shejt në Ramazanit, ka thonë e fshiru për gëzoni a ju besimtar. Ka të gjelaj të shehru në mëbarek, ka ardhë një muaj i bekuar, muaj i bereqetëshëm. E në fund hadithin ka thonë fihi lejle të në khajru në e në fishëha. Në këtë muaj është një natë që ka vlerë ma shumë se sa një muaj. E këto natë e fundit të Ramazanit është kjo natë që e quajmë nata e Kadrit, ku thot Allahu azza wa jalla laylatul qadri khayrun min alf shahr. Nata e Kadrit ka vlerë më shumë se sa një muaj. Nëse këto një muaj i pjesëtorin se sa vjet i vjen, i vjen deri te 3 vjet e 3 muaj. Pejgamberi sa ka thënë se ai i cili bën ibadet këtë natë e ka shpërblimje si ku se me bo i badet 83 vjetë e 3 mujë. Vetëm i natë, për këto kur njërës të jetëzojnë historinë e pejgamberve, e jetëzojnë historinë e Nuhit a.s. apo popullit të Nuhit a.s. të Ademit a.s. e pejgamberve tjerë, e shojmë se kanë jetu ma shumë se sa me. Nuhit a.s. vetëm në islam të afirë 950 vjetë. Po për tjetë kanë jetu ma shumë se sa na. Kurse pejgamberi sa ka thonë se muslimat kanë jetu mes 50 dhe 60. E pse Allah azza wa jalla na bën neve me jetu 50-60 vjet apo 70 vjet, e tjertë me jetu 900 vjet. A thu kjo i ka bo Allah u zullum njërzve, sepse ata ka pas mundësi me adhuru Allah 900 vite. Sikur që shtot pejgamberi sa një transmitim, e ka adhuru një rob i Allahut, e ka adhuru Allahun azza wa jalla më shumë se sa 800 vite. Më shumë se 800 vjet i ka bërë ibadet. E mund me pyet dikush me drejtën e vet, a thu boll, na nëse jetojna 50 vjet, a kena mundësi me hi në xhenet? Njëtë si kur ai i cili ka jetu 900 vjet në islam. Ai ka jetu dhe ka bërë ibadet Allahut 900 vjet, kurse ka i bërë ibadet Allahut 50 vjet, 60 vjet. Qysh ka mundësi ka të bashkë me hi në xhenet? E për këta Allah zë që si për zëllon të kujna, e ka zbrit natën e kadrit. Qa i cili e nëzën këtë natë, ka adhuru Allahën, vetëm me një vjetë, e ka është përdime sikur se me bojë badet të atë 3 vite. Për nëse e nëzën këtë natë 10 vjetë, e ka është përdime si me bojë badet 833 vite. Për nëse këtë natë e nëzën 20 vite, e ka është përblimje si për më adhuru Allahën 1666 vite. A përshë që Allahën nuk i bënë zullonë. Veç e 10 vjetë ti, mu mundu që do dhe të e fundit një bojë badet Allahën që i dojë. Për me nëzonë natën e katërit, vetëm për 10 vjetë ti e kishë përblimje si kur se me bojë badet 833 vite. E kishë përblimje si kur se me jetu 800 vjetë për adhuru Allahën e zërgjënë. Vera e kësaj natën, thëtë Allahu azërgjën, o të të nëse ju në melaike, në këtë natë zbresit me laqet, turma, zbresit me laqet, turma, në hadith tjetër në sahicin në kapon që i kalbani, ka thonë për jamën e sëramë, me laqet cilën zbresit, në qilën e tokës, në qilën e dynjas, në këtë natë jam më shumë se sa mbralizat, më shumë se sa burë që i ka tokë, qërë që më shumë zbresit me laqet, në këtë botë që atë natë.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة. Thot Allah ose gjel e kina zbrit Kuranin në natë të bereqetshme, natën e kadrit për mufessirin. Komentues të Kuranit thojë se Kurani ka zbrit natën e kadrit qiellit e botës. E pi qiellit tokës pastaj ju ka zbrit me jamen së ronë pjesë pjesë. E qka bëhet këtë natë? Thot Allah ose gjel, në këtë natë Allah e shkruun tarëmën për një vjetë krejtë muslimanëve dhe këtë njërzimë. Këtë qka komendohet? Ti e une, a kina me prit Ramazani tjetër apo jo, këtë natë shkryuat. Këtë natë shkryuat se sa pasoni ki me fitu ti, qëfar smuki ki me pas, krejtë sartimi a natë shkryuat këtë natë. Gjdo sartë, e vrodin apo e natë, shkryuat në këtë natë. Këtë natë e kapët. E për këto për jam e sëmi ka pushtu në cikë mave, për me mujtë me nëzonë këtë natë një badet. Se ka thonë për jam e sëmi, a i cili e nëzën këtë natë një badet e kanë zonë një mirësi shumë madhe, kurse a i cili i lërdohet një kësaj mirësi e vëllaj i ka mund një mirësi shumë madhe. Qysh mos me mund të një mirësi, kur nëse lecën Kuran këtë natë, e ki ishtë përmime si me lecën Kuran të atë të tragetë. Vetëm për dhëtë nëtë, nëse ti e bërë adhurim, e ki ishtë përmime si kurse të atë të tri vjetë në bu adhurim. Dhe të ajshëm atë lërëta, pejgamberi sëmë që të Ramazanit, natën, bëjke namazë dhe flejke. Bëjke namazë dhe flejke, kurse dhëtë në dhe e fundit, të në natën, bëjke namazë dhe flejke ishë. Pejgamberi sëmë, kur në fillim të islamit, nuk është ditë se kur është kjo natë. Natë e kate nuk është ditë sa në fillim të Ramazanit në mes apo në fund. Pejgamberi sëmë ka hiti t'i kapë, është mbyrë në gjami për me adhuru Allah. Për me mujtë me nëzën, është një mujtë komplet për dy njësë për me mujtë me nëzën këtë natë. E ka një vëndet e para, e ka kuptu se nuk është. Me gjithë sahat, e ka një 22, vëndet e dyta dhe me thonë, i ka bojë 29, edhe nuk ka orë, ka zbi që i një ka thonë se këto net një vëndet e fundit. E Allah ose që për të thotë, uaj në feqëm, uaj në jari në ashëm. Pasha mëngjesin edhe pasha 10 netën. Për këtë të tip një abase dhe komentator tjerë e ka përshëllit 10 netën e fundit mujtë Ramazanit. Kur e ka kuptu që e 10 netën e fundit Ramazanit, me nga me nësëmi ka thonë sahave, jeni jo, që 20 netë jeni të mundu me gjithë këtë natë e mund është inspiru se 10 netën e fundit. Nëse dëmi në bërë në rrinit gjatë një dhe vazhdojnë me kërbu, nëse jo mundu me shku të shpi. Edhe ka ne ka mojë i badet, dhe e nësa, thoi sahabë, vëllahi, e kina po edhe e kina ndi kina të si nga zëjnatë. E kina po kur ka qene e latë, edhe e kina ndi kina të si, e kësë e latë, e kësë që disa sahabë ka thonë, vëllahi, kjo natë ka qene natë në 27. Mirë po, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, kur me lypë këtë natë, ka thonë lypë në këtë natë dhe të netë e fundë. Mos me dojë që ka se 27 është sakë, me konë 7, e sakë 27, kej kështë e fejë, tërë dhe të fundit edhe ishë i që qëmërit 27, si për të natë që i mundë që në gjamiën, natë e 27, se me dojë që atërë është natë e kadre. Asë pe jamirë sënë nuk i ka ditë, edhe këto Allah o Azangjeli e ka njënë, që mos me konë muslimën të gratë, me konë njërë që i kjo është edhe që onë, veç bujnë e i vëndet qatë natë. Jo, me kërëku dhe të netë e fundit. Thot me jamen sot, lëpë në natën e kadrit dhe të netë e fundit tek. 21, 23, 25, 27, 29. Këto me një. Thot o ishë më në lëna, për pe jamen e sëran, thot dhe të netë e fundit pe jamen e sëran, është zhju edhe e ka zhjo natën. Natën e ka po ditë, me i badet. Wa e i ka me lehme, edhe e ka ngritë edhe familjen e tina për me falë namaz. Sa që ka shku edhe Fatimën, bimin e tina, edhe vabrin e tina Alion, i ka të rëkim dhe ka thonë qëllë edhe falë një namaz. Ngritë një edhe falë një namaz, lëpë në natën e kadrë. Lëpë nëse kjo nuk dhije, si kur të kishë ditë për nga në sëram, i kështë në flenë, nëse 27 është. Mirë po, as për nga në sëram nuk i ka ditë, edhe i ka ditë vëtë në të fundit. Me i fitu të 83 vjetë një badet, për vetëm një natë, me thonë të i qita është parë sotin, dhe rritë për natën, dhe të netë edhe këshurë këtë balë,
edhe veç më kalcan se cili po fiton cili ju. Edhe ki 83.000 euro fitim. Me shtipohet ka që pose me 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 më zaplas një kështë kështë sy për shpës të te. 83.000 euro shumë. 83.000 euro një të lomë e gush, pa në 803 lejtë për shpëti që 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 pa që dhe lomëja për 803 lejtë së mirë dhe të nërë. Ollo i këshu në futbol 24 orë. Edhe isë të buhë të bëja. E 83 vjetë një ka lukë të një badet. O shë për kërë i manë. Thotë me jamere sëralë. Me në kërë e hafën min kita e billa. E në cilë e dhe zonë një shkruaj për libër të Allahot. Vetëm një shkruaj për Koranit. I ka vetë se hape. Nëse ti e dhe zonë kullë hu Allahu ehad. Vetëm që kjo kullë hu Allahu ehad. Kullë i ka 20 se hape. Allahu 14 se hape, 6 lejtë. Ehad i ka 30 se hape, 90 se hape, vetëm me thonë kullë hu Allahu ehad. So shpërbimi marat. Po ti të në atë me mu i badet. Edhe i badet të cene bërë, po Allah i hoqë në zdime në cukë nërana, ti mu falë. Ngritë të dhe falë. Falë në basë, falë i ka dyre qonte, kusho, ha, pi, niso për falë në basë. Bo dhe kërë, smonë është, bjodë është, bo dhe kërë, subhanallah, elhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wahdahu la sharika lahu, lahu al-mulku, alhamdu, wa lahu kulli shay'in qadir. Po në kujtu Allahu vetëm mësre. Vesh mësre. Men një pushim, po një shkëtë një qëto dhe të të krymi një badet. Se jam dhe të të tre vjetë për një natë, është një trektik shumë më. Edhe po të tregën, Allah o azajqe se të jam dhe të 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 fundit. Në më si lëpti të parë, as dyta, lëpti dhe të të fundit. Edhe më në me po gjithë shka, për me arin këto është përgjimin e kësa natë. Sepse nuk ka është përgjim, ma të masë nësa të knarë. Mi po të besekët i shka se mos me nëve i kush, se mi një herë të natë e se i afu këtë vlerët, e qëtë kësabe fatë mirë, u majtë të kemë. Unë e ma shumë se të natë jetë, nuk mu i me jetu. Ato është me këshmiri që të natë, me nëzo si të nëzo këtë natë, me namaz të të tri vjetë, mos falë në isë. Në dhe, u shajtë. Shtirë të ka. Me jam e shumë të thamë, a i cili e vizitën qabën, gjatë mujtë e Ramazanët, bërë umre, vizitën qabën, gjatë mujtë Ramazanët e ka është dërbrimi sikur se me shku në haqë. Me shku në umre vizit qabës, gjatë kohët Ramazanët është 1.200 euro, 1.500 euro. Kurse, me vizitu qabën, kër është kohë e haqët është 3.300 euro, ma da ka ma përshë bërë që të caktojë. Edhe këti ka jeqet ma lirë, edhe thot hajta shumë e poshkej në Ramazanët dhe pekri haqët, pekri haqët në kështë. Për jamere sërë ka thonë se e ka shpërblimin, a i cilë e shkën e viziton qabën, kohën, e Ramazanit e ka shpërblimin, si ku shë me kry haqën, mirë pojë, nuk e ka kry haqën, fazin, po kri kushpëria e haqën, nuk e ka ra atina, nuk e ka lërgu atina, edhe kjo, a i cilë i falë në mëz, ose lecën kuran, ose ka në dhikën, gjatë në atës kadrit, e ka shpërblimin, si ku shë me pojë, për dhe të të tri vjetë, mirë po forësit, i atina, nuk i largohet. Mos me ndonë se në i kërë vjenë qatë dërejët nalë, si kërë se të disa prej pejshia, që e kanë që i kërë mërim, dërejët nalë, atina si e mërgohet kërë, asa gjerimi, asa namazë, aja është i mërim. Ja, me konë qëtët për jam e rësërën e që konë në i mërim. Mirë po, kërë a ishë më të vatë në e ka po të falë në vatë, sa që ju kanë ajë, gjujtë, të falë në vatë, ka thonë, Aisha dhe anëha, pëse po falë ka shumë namaz, oj, dhe bukja Allah, kurse ty ka falë gjinoa që e ki bu më herë. Ju ka falë ki gjinoa dhe prëm ka falë namaz. Ka thonë, e vele e kur akte në shekura, a mos t'jem rëtë falim dhe rëtë ndaj Allah, pe ketë për tira që e mi ka lanë. Dhe po nuk ka thonë, pejme sëmë, sa hajdu me kumëri që në shka, edhe mu asë falë asë kërgjë. Mirë për i ka shtu i batetet e në mashëm. Për këtë, kini kujtes edhe të fali në mas. Bërë e dhekër të vëtë në të fundit. Bërë e sopa shumë i badet që me mujtë me nëzohë këtë natë. Se vëllëla i këtë natë shkruët se ka kira mundi me arë tjetë në Ramazana për ju. Në këtë natë shkruët edhe një vjetë se që kira me mërë nga. A kira me mdej këmi njerë pas Ramazanit, apo hajlo para se me përkëndu Ramazanit kira me mdej. Gjdo sa e të përshuj këtë natë. Për të të shkruzojnë e sopa shumë. Thot, transmitohë sa mdejve vatilar mund, i ka urmu sahab për e falë në vazë natës, kur ka ka orë dhe të dhe të fundit, toj sahab i ka ledhu sahab kurane 200 ajete. Në vazë natës i ka ledhu 200 ajete.
soții ina în shtet, în crocea, shkopit që e kina pas ina në shtet, se s'kina mur për me rejtë në kohë. Edhe kina pojnë në mas, dhejnë e so pak para se me dalë, sa pojnë kina mërë për si përë dhe, kina finu nga gjithë. Që t'ka qenë një jetë a gjithë? Po se përderve, tohet se ka bo hatë me Koranin që e Ramazani shtë të rritë. Kurse kur kanë arë, vetë në e fundit e ka bo hatë me Koranin shtë në. E ka bo hatë me Koranin shtë në, për shak se ka ditë vlerën e madhe që i kanë këto vetë në të fundit. E ka ditë vlerën e madhe që i kanë këto për këta e kanë shfrytzu. E kanë shfrytzu se është një pasoni, është një shpërblim, është një biznes mes dreja dhe mes Allah, ka sa më është një biznes që Allah për në ofrën dhe e, kur shtë dërë një fitu 83 vjetë një batet, dhe të nëzërë një plan. Edhe që të këshyre i poshtë, është dërë të të kundit, edhe të një batet të jelë e nëzërë. Vëlloj të këshumë. Si dhe mos tash këtë kohë, kur është apër, prej, karavive, dhejre dhe sykyre, është kohë, është shumë apër, një mlej dhe gjysë kryrë në karavive. Në tre për e kua e sabahet, 3 ore gjysë, me i kajtu vetëm një batet. Në gjysore t'i ka më nësë të gjysore për shëtë, leja 2 ore gjysë. 2 ore gjysë të vishë një serial me shyrë, sultan nga sultanesh nga ta, ma shumë se 3 sahtë nga. Po leje sultanin me nësë që ki, e ki sultanin për para që të. E ki sultanin e 83 vjetë një badet. Shvizo që të, shvizo të thundi se te, hajtë që po shumë e kutë baba dhe e kema të shka, shvizo një badet. Qito 2 ore gjysë, leje qito 2 ore gjysë, pipas Gjurë e gjysë pima staradia, dhe e dohën i mësa po që i hanë së kërë edhe për njetë për me për ma gjërë. E lusë më Allah, të atoj për tëre që e mdoj këtë nabë një batër, në adorim, e jo të harame, e jo të rrë burë, e jo të rrë djetra, e jo të qyrë se ja i ajtë e kare i kohë së për një që ka me bo, që Allah atë dhe për amësën se që ka me bo na, në këtë nabë edhe që me kalu, në bërë të omri të edhe në الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. قطع عائشة رضي الله عنها في قبل أسرهم كاشين نير من بوكو يار من داي الصحابة كثير من بوكو يار كاشين كل كان قار مومي في رمضان كاظور كاشين دردان سي كاظور اللي كان ديبوه فقرار أفرقا si të mos në Ramazan edhe në nëtë e fundit, është e preferume që ata cilët e kanë obligim zeqatin me nëzirë zeqatin. Zeqatin është një për i shtyllë atë islamë. Ku Allah dhe gjenë, në shumitin a jetër, ku e përmer namazin të të atin u salava e të zekë, fatë e namazin edhe jetën zeqatin. Po është të pejëve së ramë, hadin, që të rëftëm të një ka thonë dunje islamë o lakamës, është ngri islami në pështë tyllë. Prej tëre ka për namazi, tjetra edhe dhanja e zeqatit. Dhanja e zeqatit të obligohet për pasanika. Për ata cilët kanë pasuni. Sa është kjo pasuni? Për ata cilët obligohet të dhanja e zeqatit i ka dy kushte. Dy kushte për muslimat për pulim, se e para është me për muslimat. Tjetra është që ajme mas pasuni në vlerë për 85 gram pare. Vlerë 85 gram dukat. Sa është gram i dukatit, a është 3 let, a 4 let, a 35, a sa është e shumë zonë. 85 herë 3 let, a të 2000, a 1800, a 1900, sa dhe e qyrë sa kushtojnë arit. Nëse kitë pasoni dhe 85 gram dukatit, e kiti, o 85 gram është minimumit, e nëse ki ma shumë, o për ti e pjesën për kusht. Edhe kjo pasoni të rëndë një vjetë. Kjo pasoni të rëndë ty në shpetate, banka, të të që ti lejsh ti, 3.000 vjetë. Kur ti bët 1.000 vjetë, e ki obligim e i dhatë 2.5%. Jo 3.5%, as 5.5%, as 20%, as 7%, si përse ta tipe që ka i dhoj tjerë, por 2.5%. Që i mirë për pasanikëm, i jetë për fukarove, e i jetë për njërë që kanë nevojë. Kjo është obligim. Nëse ti kusht tjetër në obligën, me dhonë edhe 10% dhe 10% e dojë. Kurse Allah dhe të gjemë kur në obligon 2.5% dhe dhonë pasunis, krejt e shkërëgojë, sepse Allah dhe të gjemë tëtë, me të vërtejt ti në shëjtana, jeri dhe kumë në pëtër, shëjtani i përkujtën njëzve, edhe i prejtën njëzve ku ka Allah.
Kura puna për me dhonë për i rëtë Allah, dhe i ki bon njërë, shumitën për të thurë njërë për i rëtë Allah, i në dhe përserëve e jema t'i kukaras në t'i kujnë tjetër. Kuse kura puna për kanë gjithë, ose me shkune i disko, ose me jahen, adikun, edhe 100 euro që jetë, dhe të njerë njëri më knoqë. Dhe të njerë njëri kë i jetë është t'i për më knoqë. Sko njëri, 100 euro i dukën shumë pak. Kuse 5 euro, mi avon i kukaras, i dukën shumë. Edhe kjo 2.5% me i dhonë kur Allah të ka bo obligim, i dukën shumë, kurse me më me të orë, në i kusht tjetër që jëmë më i fuqishëm, e lëjtë përshin një divi, e lëjtë përshin një bjallon. Për këto, të të vajshë në marë me jëmë e sërën të thonë, ka qenë dërgën shumë. Ka jetë së dorë, ju se qatë, se qatë po se dorë, mi më përën se qatë, ka dorë edhe ekstra pare, fukarare. Për këto, a i cili, ju është obligu, dhonje se qatë, të është mirë me dhonë se qatë, e pasunis tine që ka e ka. Për pasurin tine nëse nuk ka dikush qartë, shkohet, konsultohet me nëjë kujqë, sot do të kujqë, që të pari, kam sot do të me lopi, kësoj me kujtë, a dhe jotë tine me jalo, a dhe jotë atina, se s'monë të këtë këtë kushtë, se kujtë dhe jotë, kujtë dhe jotë këtë kujtë, mirë për kusht e ka për obligim, me rronë se qartë, këshirohet me nëjë kujqë, që a dhe jotë me jalo në plamë, a dhe jotë me jalo në babës, a dhe jotë me jalo në këtine, atine, apo, dikuj tjetër, se zdi kujtë me jalo, konsultohet me kujqë, se kujtë është me mirë me jalo. Për këta vlasni, edhe njerë i këshënojnë paspore dhe vetës edhe jukë, t'i shpizdojnë dhe të netë e fundit e Ramazanit t'i badet. Sepse vëllaj, ka mundësi që këto netë nësë kërëtëzo më nërë. Ka mundësi që këto netë në mësë mi arritë më dhe mësë me pojnë gjonë për në arritë t'i shpërbim. Për këta, e lukës më allon në mundësi edhe njerë me arritë t'i knatë, me arritë shpërbimin e 83 vitër e 3 mujëve,